Kiara Tito ka folur për herë të parë për raportin me vjerën e saj, e ftuar në ftesë në pesë, ajo tha se janë si shoqe dhe i thot Angji shkurtim i emrit të saj Angelina. Duke qenë se ajo jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, moderatorja tha se flasin shpesh në telefon dhe se Vjera është shumë meraktie dhe pyet shumë për vajzën. Kemi raport si shoqe, nuk e kisha menduar ndonjëherë se do të isha aq e lirshme. Jo se ka ndonjë gjë të keqe, por kur nuk e ke Vjerën, nuk e mendon ashtu. Nuk do më pëlqente ta quaj Vjerë, unë i them Angji dhe plasim shpesh në telefon, u shpreh Kiara.